Pavarësisht paradave ushtarake që u zhvilluan, pavarësisht pompozitetit të bisedimeve, atmosfera ishte një lloj. Rusët kanë treguar që ata nuk do të tërhiqen më mbrapa, ata kanë treguar që i kanë të qarta se çfarë kërkojnë, objektivat dhe kërkesat e tyre. Dhe janë gati sigurisht të negociojnë për këtë fakt. Me sa kam parë personalisht në intervistat dhe deklaratat e dhëna ose mesazhet e publikuara në media ruse, rusët janë gati të negociojnë, por asnjëherë të tërhiqen mbrapa. Pra, mbi çështjen e territoreve në Ukrainë, mbi çështjen e sigurisë, ekspansionin e NATO-s drejt lindjes, siç është rasti jo vetëm i Ukrainës, por dhe i Gjeorgjisë, ose dhe dislokimin e trupave evropiane që ka qenë së fundi ideja, të cilat Trumpi ka në një farë mënyre dhe i ka promovuar, duke thënë që amerikanët nuk do të hyjnë në Ukrainë, por ai nuk do të ishte kundër hyrjes së trupave evropiane, ose aty që më quajnë legjione evropiane për si paqeruajtës në Ukrainë, që Rusia e ka ndaluar kategorisht. Pra, po të analizojnë këto faktorë dhe që bisedimet, pavarësisht se duken shumë të bukura në televizor, në të vërtetë nuk kanë pasur atë përfundim ose ato konkluzione të cilat shumë njerëz mendojnë që tani ata ulën së bashku, ka filluar dialogu. Sigurisht, dhe është e rëndësishme dhe pozitive që dialogu ka filluar midis dy superfuqive më të mëdha atomike të botës. Fakti që rusët kanë propozuar dhe promovuar nënshkrimin e një pakti të ri anti-atomik, i cili do ta shtynte me mbi një vit kontrollin e armëve bërthamore midis Rusisë edhe Shteteve të Bashkuara. Pra, gjitha këto duken si rrjedhoja ose, le të themi, faktor pozitiv të bisedimeve që janë zhvilluar së fundi midis delegacioneve amerikane. Por sigurisht nervat e luftës në front, kriza ekonomike, së fundi Rusia po kalon edhe në një krizë të lëndëve hidrokarbure në shumë rajone të thella të saj, flasim për në Siberi, flasim për në lindjen e largme, ndërsa Amerika sigurisht me tarifat që ka vënë kundrejt Bashkimit Evropian, luftës ekonomike me Kinën, edhe me Indinë, pasi kjo është zyrtarisht ose jo zyrtarisht luftë ekonomike, po e quajtur në një luftë tarifore, është impaktuar në një mënyrë të drejtpërdrejtë nga përqindjet e vëna. Dhe sigurisht aleanca e fortë ruso-indiano-kineze, në të cilën po hyn edhe Irani, të cilët sot përbëjnë katër vendet më të mëdha nga sipërfaqja po dhe nga popullsia në botë, njëkohësisht me një GDP të përbashkët që e tejkalon atë të SHBA-s, dhe thirrjet e fundit për një dollarizim të BRICS-it ose të aleancës së re të krijuar, duke se kanë krijuar edhe ato alarmin e tyre në Washington, dhe sigurisht përgjigjja do të ishte këtij lloj. Me thënë, nëse analizojnë gjithë faktorët, është madje një përgjigje shumë e butë nga ana amerikanëve, pasi dihet që amerikanët gjithmonë përdorin diplomacinë, po edhe një gjuhë tjetër që është gjuha e fortë, siç e kanë përdorur në Lindjen e Mesme ose në Amerikën Latine shpesh. Bukur, ti the 47 takime ka bërë delegacioni rus gjatë Asamblesë së Kombeve të Bashkuara. Një tjetër takim i rëndësishëm në fakt është edhe ai midis ministrit të jashtëm rus Sergej Lavrov dhe ministrit të jashtëm të Indisë Jaishankar, i cili takim konfirmoi pra lidhjet midis dy kryeqyteteve, Moskës dhe New Delhi, të paktën edhe në aspektin ekonomik, nëse flasim në aspektin e tregjeve. Pyetja ime është, a po bëhet India ura e madhe që po shpëton Kremlinin politikisht dhe ekonomikisht nga izolimi? Si e ke analizuar këtë takim, shkurtimisht? Aktualisht India është një nga faktorët sigurisht, por ura kryesore që sot po mund të quaj që po e mban Rusinë në këmbë është Republika Popullore e Kinës, e cila sot bën mbi 50% të gjithë tregut ekonomik të Rusisë. Në mos gabojmë, mbi 54-55% e gjithë import eksporteve të Rusisë shkon edhe vijnë nga Republika Popullore e Kinës. Kinezët, industria kineze është sot dominante në Rusi, në tregun e automobilëve, në tregun industrial, në tregun e konsumatorëve, në tregun e blerësve, në tregun e turistëve, sërish turizmi drejt Kinës sot pas heqjes të vizave në 15 shtator, që Kina ka vendosur të heqi për 30 ditë vizat në Federatën Ruse. Ka pasur një boom i cili supozohet që do ta vëjë Kinën në një nga në listën e tri vendet kryesore që sot rusët udhëtojnë, përveç Turqisë edhe Indonezisë. Njëkohësisht është dhe një i riorientim i ekonomisë ruse, e cila sot po shkëputet totalisht nga tregu evropian në çdo lloj aspekti, po edhe kondite, ku të vetme vende që sot vazhdojnë të kryejnë marrëdhënie normale me Federatën Ruse është Sllovakia, Hungaria dhe Serbia brenda Bashkimit Evropian, të cilat kanë refuzuar shumicën e sanksioneve dhe vazhdojnë të mbajnë lidhje normale me Federatën Ruse në kuadër të marrëdhënieve ekonomike, por përveç këtyre tregu rus është krejtësisht i orientuar drejt Azisë Qendrore, Lindjes së Largme, Azisë Juglindore, Afrikës, Amerikës Latine. Por mund të shikoj që faktori indian është duke u rritur sigurisht. Një marrëveshje së fundi me qeverinë e Indisë sugjerojnë që do të jenë mbi 100.000 specialistë indian që do të vinë për mbushjen e boshllëku që ka lënë drafti i ushtarëve, largimi i një pjesë të madhe të rinisë ruse e cila kundërshton luftën ose thjesht ka frikë nga shërbimi ushtarak dhe nuk do të ndërhyjë në shërbimin ushtarak që për të shkuar në frontin e Ukrainës. Ka qenë diku te 1.5-2 milion rusë u larguan kur filloi konflikti në 2022, nuk e di se sa janë kthyer, pasi statistikat nuk janë asnjëherë të të aprovuara zyrtarisht prej Kremlinit ose prej grupeve statistikore të Rusisë dhe agjencive, por që në vetvete India sot përfaqëson atë që mund të quhet balancën që Rusia po mundohet të krijojë me tregjet aziatike. Pra kemi Kinën, Indin, Iranin, Pakistanin, Vietnamin, pra hapësirën post-sovjetike ose ku zëri i Rusisë ose le të themi hija e Rusisë akoma ndihet, ose ish Bashkimi Sovjetik akoma ndihet, pas ndihmës që Bashkimi Sovjetik u ka dhënë shumicës prej këtyre vendeve gjatë procesit të çkolonizimit, luftës kundër SHBA-s ose imperializmit franko-britanik, që kërkojnë t'i mbajnë akoma si koloni. Kështu që imazhi i Rusisë është shumë pozitiv, gjë që shpjegon edhe marrëdhënien e ngushtë ekonomike që këto vende kanë me Rusinë. Në fakt, ka një lidhje historike midis, e kam fjalën këtu gjatë luftës së ftohtë, midis Indisë dhe Rusisë, Bashkimit Sovjetik, duke bërë paralelizmin dhe antagonizmin në lidhje midis Pakistanit dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ka anë tjetër, apo jo? Rusia ka pasur një pozitivitet që ka arritur të mbajë balancën, ashtu si midis dy Koreve, Koresë së Veriut dhe Koresë së Jugut, Rusia ka ditur të mbajë balancën midis Izraelit dhe Pakistanit, ka ditur të bëjë balancën midis më fal, Izraelit dhe Palestinës dhe Indisë dhe Pakistanit ka ditur të bëjë balancën në marrëdhënie, gjë që u pa edhe në paradën në Sheshin e Kuq si vjet kur zhvillohej 80 vjetori i fitores kundër nazifashizmit, ku u pa, pavarësisht konfliktit ushtarak që po zhvillohej në atë kohë, u pa delegacionet indiane e pakistaneze, u pan delegacionet palestineze dhe izraelite, u pan delegacionet nga Korea e Veriut, edhe sigurisht ambasador edhe përfaqësues nga Bashkimi Evropian, pavarësisht situatës shtet të vështirë që po kalon sot Bashkimi Evropian me Rusinë, të gjithë ishin të pranishëm. Gjë që tregon që diplomacia ruse në këtë aspekt është treguar shumë finoke, le ta quajmë, dhe ka arritur të bëjë një balancë e cila i lejon asaj të luajë me të dyja portat, kur mund ta quajmë. Pra, sigurisht marrëdhënia me Kinën është fort e rëndësishme sot për Rusinë, por sigurisht rusët e kuptojnë që një marrëdhënie shumë e ngushtë të krijon edhe varësi dhe të kthen nga një partner të kthen në të varur, sidomos kur ti nuk je në kushtet në ose konditat të barabarta me partnerin tënd. Pasi sot në mënyrë ironike për Kinën, partneri më i madh i Kinës është SHBA-ja, Bashkimi Evropian, Gjermania, kryesisht Britania, Sepse Franca. Varet nga volumet tregtare. Tregu rus përbën diku te 7 ose 8%, një gjë e këtij, po nuk e kalon 10%, le ta quajmë. Ndërsa tregu evropian ai amerikan përbën mbi 50% të tregjeve kineze ose marrëdhënies ekonomike kineze. Gjë që tregon që Rusia nga 50 në 54-55% që bën gjithë marrëdhënien e saj ekonomike me Kinën, sot është një kondit 1 me 40. Në krahasim me kinezët. Për të qëndruar, për të qëndruar në vijimësi të kësaj që duke thënë ti, po për ta zgjeruar pak tek çështja e fundit që dua të flasim së bashku, takimi i ministrave të jashtëm të vendeve të BRICS në zyrat e OKB-së duket si një karshillëk i hapur ky. Pra në zyrat në selinë e Kombeve të Bashkuara ti të bësh takimin e një organizate që po themi synon të rivalizojë konceptin dhe botëkuptimin e Kombeve të Bashkuara. Megjithatë ajo ndodhi, ishte organizimi, kam përshtypjen, i Indisë, në mos qofsha unë gabim, dhe u fol. Në koordinim, ata nuk kanë një organizim të një vendi të vetëm. Po. Në BRICS ata përdorin gjuhën e koordinuar. Okej. Organizimi u bë besoj diku në ditën e dytë ose ditën e tretë. Okej. Të agjendës politike të delegacionit rus. Ishte sigurisht një gjë që u vlerësua shumë prej mediave ose u debatua kryesisht prej mediave amerikane që në New York, në selinë e OKB-së, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në territor amerikan, zhvillohet një takim i ministrave të punëve të jashtme të një organizate që sot Amerika shikon jo de facto, në mënyrë të hapur publikisht, por e quan një kërcënim për sigurinë amerikane, për dollarin. Është njësoj sikur të bësh takimin e NATO-s në Pekin. Pati shumë debat. Ndoshta edhe prej kësaj erdhi dhe reagimi i ashpër i presidentit Trump, pasi ishte diçka që erdhi si surprizë, kryesisht nuk u prit që do bëhej ky organizim. Dhe direkt pas kësaj filloi dhe retorika e ashpër kundër Rusisë, dhënia e lejes për të goditur avionët ose dronët rusë do të kalojnë edhe sikur një centimetër kufirin e vendeve të NATO-s, presioni amerikan kundrejt gjithashtu Turqisë, e cila u këshillua të ndërpriste gjatë vizitës së zotit Erdogan në Shtëpinë e Bardhë të ndërpriste furnizimet me naftë, gaz edhe vaj rus. Ditën e djeshme kryeministri hungarez Viktor Orban ka marrë në mbrëmje vonë, diku afër mesnatës ku ka qenë duke darkuar me familjen, sipas mediave hungareze, ka marrë një telefonatë personale nga presidenti Trump, ku i është kërkuar të mbajë një qëndrim, do të vazhdojë furnizimi me gaz rus edhe me naftë ruse apo jo, e cila sot përbën mbi 80% të gjithë tregut të konsumit hungarez, apo do të fillojë shkëputjen. Sipas deklaratave të kryeministrit Orban, ai ka vendosur popullin hungarez mbi gjithçka tjetër, ndërsa ana amerikane duket se sidomos pas takimit të BRICS-it, duket se e ka ashpërsuar jashtëzakonisht gjuhën. Ndërsa në median ruse takimi i BRICS-it është vlerësuar pozitivisht, ka marrë shumë superlativa, sidomos fakti që siç e thatë ju u zhvillua në tokë amerikane në selinë e OKB-së që tregon tani de facto në mënyrë legale ne jemi pjesë e, e njohjes së OKB-së, sigur, sigurisht edhe marrja pjesë e delegacioneve nga vetë OKB-ja. Po, po. Siç ishte edhe gjeneral sekretar sekretari i OKB-së, Antonio Guterres, në takim tregojnë që OKB-ja tani e njeh zyrtarisht rolin e BRICS-it, njeh një organizatë botërore edhe në le të them database-in e internetit, faqeve po. zyrtare, ajo njihet tashmë zyrtarisht si një organizatë faktike, funksionale, e cila shpejt është duke formuar strukturat e saj, siç është ngritja e bankës së BRICS-it, e cila ka diku te 7-8 vjet që ka hedh themelet, po tani po kalohet edhe më tej në hapjen e çështjes së kredive, në hapjen e një buxheti të përbashkët, për katastrofa natyrore, për shëndetin, për çështjet e ambientit e gjërave, e gjërat le të themi tamam në kuadër siç është Bashkimi Evropian. Qartë, qartë, qartë. Funksioni i instancave të Bashkimit Evropian, ndërsa ajo që mund të quhet këmbanë alarmi për amerikanët ka qenë gjatë forumit ekonomik të Peterburgut sivjet, ku u hodhën teori edhe foto zyrtare të një kartmonedhe të re të BRICS-it. Kjo duket se i ka vënë, le të themi, Por ama edhe Kina ka paralajmëruar në samitin e e, e Shangait, se s'po s'po më kujtohet emri i saktë tani, krijimin e një banke. Organizata e Korporimit të Shangait, një gjë e tillë. Po, krijim... Ka emër shumë të gjatë. Po, krijimin e një banke, një banke, një banke zhvillimore që do të kreditojë, po them, Banka është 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 formuar. Po. Banka e BRICS-it ekziston, por fjala është në shtimin e asaj çfarë banka do ofrojë. Siç e thash, në kuadër të Shumit Evropian, si një bankë evropiane, banka aziatike për po. punën e kredive, për të kredituar vendet e zhvillimit, sponsorizimeve, ata po kanë krijuar së fundi dhe Intervizionin, i cili është modeli sovjetik i Eurovizionit, Eurovizionit po. i që u zhvillua në fillim të këtij muaji në po. Rusi, e cila u kryesisht pjesëmarrës ishin nga vendet e BRICS-it ose ish um, zonës post-sovjetike që quhet Azisë Qendrore, Kaukazit, po. pra gjithçka tregonte një ndryshim radikal, jo vetëm në anën politike, po dhe në anën kulturore, ekonomike, pikëqëndrimit, pasi këto vende sigurisht janë mbështetëse të një fryme fort konservatore në vlerat morale, tradicionale, familjare, në lidhje me um, rolin, role gjinore, në lidhje me funksionimin e shoqërisë, pra ata i përkasin frymës së vjetër ku mund të quhet. Sigurisht, edhe në Amerikë, që është dhe gjëja më interesante, kjo frymë sot ekziston, dhe mund të shikohet ose mund të analizohet që kontradiktat midis amerikanëve dhe Rusisë, Kinës janë kryesisht në anën ekonomike dhe në anën sigurisht të hegjemonisë ushtarake se sa në anën e vlerave politike, morale, fetare. Pasi sot ata ndajnë të njëjtën perspektivë në këtë pikë. Dhe çfarë ka qenë fort interesante ka qenë fakti që në Intervizion ishte sigurisht pjesëmarrës dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ndërsa në një kontratë të zhvilluar ose një nga pikat që u zhvillua në Alaskë ishte shkëmbimi kulturor midis Rusisë dhe SHBA-s për promovimin e vlerave familjare tradicionale, morale, fetare dhe kulturore. Pra në këtë aspekt mund shikohet që në SHBA dhe Rusia së bashku me Kinën dhe të tjera janë ndajnë të njëjtin opinion për luftën e dytë botërore, për familjen, për besimin, për qartë, qartë, qartë. funksionin e shoqërisë, për çfarë mund të quajmë nga anë social kulturale, ata i ndajnë të njëjta. Problemi kryesor sot është gjeopolitika ushtarake e këtyre vendeve, që sigurisht kanë Arktikun, mm -hmm. krizën izraelo-palestineze, krizën e Ukrainës, implementimin e armëve taktike bërthamore, paktin START që duan të rusët të firmosin sërish.